Dritangina kallzon penalisht kryeprokurorin Arta Marku e akuzon për shpërdorim të tyre për interesa të grupeve kriminale, kërkon të bëhet ekspertim psiqik. Ambasadori Avlauti në zyrën e prokurores, në fokus dosjet e mëdha e lëvizjet në organin e hetimit. Arta Marku takohet edhe me ministrin e brendshëm Xhafaj. Prezantohet projekti për të ulur ndjeshëm ngarkesën mësimore. Nisma synon heqjen e orëve nga 45 minuta dhe zëvendësimin e tyre në shkollë me 3 lëndë të vetme. Problemet me sistemin e referimit në qendrat shëndetësore krijojnë kaos te qytetarët, përplasja orareve sjell radhë dhe sorollatje të pacientëve. Hashim Thaçi deklaron se do të firmosh fuqizimin e speciales nëse ky është vullneti i kuvendit, kritikon ndërkombëtarët për këtë Serbin izolojnë Kosovën. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Prokurori i Elbasanit Dritangina kallzoi sot penalisht kryeprokuroren e përkohshme Arta Marku. Gina tha se ajo ka shpërdoruar detyrën duke nxjerrë urdhra të palishëm me qëllim mbrojtjen e interesave të grupeve të caktuara kriminale. Ai kërkoi dhe pezullimin e Markut nga detyra, si dhe kryerjen e një ekspertimi psiqik. Një ditë pasi deklaroi se nuk do ta linte postin e tij si prokurori i Elbasanit me arsyetimin se shkarkimi ishte i paligjshëm, Dritangina vazhdoi betejën ligjore në prokurorinë e krimeve të rënda. Këtë të mërkura i kallzoi penalisht për shpërdorim detyre prokurorin e përgjithshme të përkohshme Arta Marku, ndërsa kërkoi pezullimin e saj të menjëhershëm si dhe dëm pasuror për shkarkimin antiligjor. Në dalje Dritangina tha se u keqkuptua kur nuk pranoi shkarkimin e tij, pasi zyra i është dorëzuar Ardian Nezhës. Ajo mënyrë që zgjodha dje nuk është mënyra që unë dua të mbaj zyrën e shtetit, por është mënyra e një reagimit të një profesionisti, të një prokurori që nuk mund të lejoj kërkënd të në përkëmbi mua dhe kolegët e mi. Gina tha se akti i ndërprerjes së komandimit për të është tërësisht i pavlefshëm, por Marku ka vepruar politikisht. Me këtë rast duhet të bëj thirrje të gjithë kolegëve në Shqipëri, mos të vijen dhe të mos lejojnë që të nëpërkëmen nga shokët e partisë dinjiteti dhe figura e tyre, sepse ata janë prokurorë të Republikës së Shqipërisë. Me kokëforci unë nuk mund të pretendoj të ri në prokurorinë e Elbasanit për shkak të atyre që unë i theksova dhe më sipër, por këtu është bërë për të thënë Shqipëria e sapit. Në mbyllje i shkreu i prokurorisë e Elbasanit kërkon që prokurorët e çështjes të kryen dhe një ekspertim psikiatriko-ligjor të Arta Markut për të verifikuar gjendjen mendore të saj. Për Ginën, Marku e justifikoi largimin e tij në kuadër të riorganizimit të prokurorisë, por nga ana tjetër nuk ka nxjerrë asnjë urdhër të tillë dhe vepron në emër të interesave të ngushta kriminale. Përplasja e Dritanginës me Arta Markun ka sjellë edhe një betejë ligjore mes tyre. Gina pretendon se kryeprokuroria ka t'i kaluar kompetencat, ndërsa shefja e organit akuzës i referohet ligjit që lejon të bëjë lëvizje të magjistratëve për funksionimin e prokurorisë. Në kallëzimin 15 faqesh ish prokurori i Elbasanit Dritangina shprehet se gjithçka nisi me presionin ndaj bashkëshortes së tij Rovena Gashi. Mjaftoi deponimi i saj në gjykatën administrative, që një ditë më pas ai të shkarkohej nga posti. Në arsyetimin ligjor të Ginës, Arta Marku e ushtron funksionin e saj me kompetenca kalimtare dhe si e tillë ajo nuk mund të nxjerrë dhe të nënshkruaj akte administrative në cilësinë e prokurores së përgjithshme të Republikës. Gina shprehet se aktet e saj vijnë nga një organ i pa identifikuar, e si rrjedhoi nuk kanë fuqi ligjore. Njësoj si bashkëshortja e tij, Dritangina ka parashtruar në kallëzim edhe mos arsyetimin e shkarkimit, ndërsa shprehet se ai është caktuar në krye të organit akuzës në Elbasan, pa një afat të caktuar. Përplasja bëhet për nenin 160 të dispozitave kalimtare të ligjit për statusin e prokurorëve gjyqtarëve. Sipas ligjit deri në krijimin e këshillave, kryeprokuroria cakton në pozicione të ndryshme magjistratët. Në kuadër të kompetencave të përkohshme dhe kalimtare, deri në krijimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, prokuroria e përgjithshme e përkohshme ka të drejtë për të caktuar në pozicione të përkohshme magjistratët me qëllim për të mundësuar ushtrimin e detyrave dhe funksionimin e institucioneve të drejtësisë. Por për Ginën, ky nen gjen zbatim atëherë kur ka mbi ngarkesë në punën e prokurorëve. Kjo kompetencë kalimtare që ligji në mënyrë të përkohshme ja ka dhënë prokurores së përgjithshme të përkohshme, në rastin e prokurorëve të jurisdiksionit të përgjithshëm, gjen zbatim në situatat kur, për nevojat e ngarkesës në punë dhe pa mjaftueshmërisë së prokurorëve të emëruar,
pjesë përbërëse e organikës së një prokurorie të caktuar, nevojitet shtimi i numrit të prokurorëve në këtë prokurori. Ndryshe mendon prokuroria e përgjithshme në leximin e ligjit, burime pranë saj thanë për Vizion Plus se krahas nenit 160 aplikohet edhe neni 167 i dispozitave kalimtare në pikën 2 të cilit thuhet. Magjistrati i komanduar me vendim të institucioneve të tjera, sipas parashikimeve të ligjit të mëparshëm, afati i komandimit të cilit mbaron para krijimit të këshillave, kthehet në vendin e mëparshëm të punës. Deri më tani çifti i bashkëshortëve Gina Gashi janë të vetmit që kanë kallëzuar krye prokuroren e përkohshme Arta Marku e kërkojnë prej saj rikthimin në detyrë, por edhe dëmshpërblim për dëmin pasuror. Kryeprokurori Arta Marku ka zhvilluar një takim me ambasadoren e Bashkimit Evropian në Tiranë Romana Vlauti. Takimi është zhvilluar në zyrën e prokurores në orët e pasdites dhe ka zgjatur për afro 50 minuta. Nuk ka ende detajet të bisedës, por në daljen e saj pas takimit, ambasadorja nuk ka preferuar të komentoj. Burimet thonë se shefja organit qendror të hetimit ka marrë mbështetje për vazhdimin e luftës ndaj korrupsionit dhe hetimin e dosjeve të nxehta. Më herët gjatë ditës, prokuroria ka qenë në zyrën e ministrit të Brendshëm Fatmir Gjafaj. Sipas të dhënave në takim, u diskutua mbi koordinimin e punës për operacionin Forca e Ligjit, ndërsa kjo ishte edhe mbledhja e parë e Task Force-s qendrore ndërinstitucionale. Task Force-a është ngritur në kuadër të planit të veprimit kundër krimit organizuar. Ministri i Brendshëm njohu antarët e Task Force-s me ecurinë e procesit gjatë muajit dhjetor 2017, hartimin dhe miratimin e kuadrit të nevojshëm ligjor, masat e marra për ngritjen e strukturave si dhe aksesin në databasin e përbashkët të informacioneve për grupet kriminale. Dalemi në të tjera zhvillime, mosimdhënia në shkolla pritet të ndryshojë rrënjësisht. Në portalin për bashkëqeverisjen është propozuar heqja e orëve nga 45 minuta dhe zëvendësimi i tyre me 3 lëndë të vetme. Nisma është mbështetur nga mësues dhe psikolog. Sistemi i mësimit në shkolla pritet të revolucionalizohet. Për herë të parë mësues, prindër dhe nxënës kanë propozuar ndryshimin e orarit të mësimit. Përmes platformës për bashkëqeverisjen me qytetarit, është propozuar projekti 3 lëndë në 6 orë për shkollat nëntëvjeçare. Mësuesja ka më të lehtë që njëkohësisht të jetë më transparent dhe të fokusohet në mënyrën se si nxënësit punojnë dhe të bëjnë një vlerësim real në fund të një njësie mësimore. Edhe psikologët mbështesin nismën, duke argumentuar se nxënësit bëhen më produktiv. Ka 6 lëndë në ditë në 3 lëndë në ditë. Detyrimisht që kjo ngarkesë më e pakët do të bëjë që dhe fokusi i përqendrimit të nxënësit në 3 lëndë të jetë më produktiv në aspektin e të nxënit. Kryeministri Rama vlerësoi propozimin që sipas tij mund të vijë vetëm nga ata, të cilët janë në kontakt të përhershëm me shkollën. Siç provon dhe nisma, mund na ofrojnë zgjidhje konkrete, praktike, që nganjëherë janë si veza e koliombit, por që grupet tëra ekspertësh nuk arrin dot që t'i gjejnë me këtë shpejtësi ose me këtë efikasitet që vjen nga halli, siç e tha vetë zonja kur e nisi fjalën që tha ne këtu na solli halli sepse gjithmonë stresi që a do përballoj apo s'do përballoj fëmia gjithë atë ngarkesë për ditën e nesërme. Kryeministri Edi Rama në një takim me infermierët është ndalur tek problemi i mpreti administratës, ai i punësimeve. Në fjalën e tij Rama tha se tashmë punësimet në shëndetësi i kanë shpëtuar kthetrave të politikës. Në bazë të testimit, secili do të marrë pikët që i takojnë, në bazë të pikëve secili do të gjejë vendin e vet në klasifikim dhe në bazë të klasifikimit kuptohet shpërndar sipas zonave gjeografike, do të merren individët me radhë, jo duke ka përsyer radhën, në funksion të plotësimit të vendeve vakante. Kështu që sot aktualisht janë 420 vende vakante. Paralelisht me portalin Mësues për Shqipërinë, një portal i ngjashëm do të jetë edhe për infermierët, me qëllim rekrutimin e profesionistëve, tha Rama, duke nxitur të interesuarit të aplikojnë. Qindra qytetarë të Tiranës përballen me radhë së rrollati në qendrat shëndetësore edhe pas vendosjes së sistemit të referimit. Kaosi në poliklinika është krijuar për shkak se në disa qendra mjekët nuk e përdorin fare sistemin ose ai nuk funksionon.
Edhe pas nisjes së sistemit online të referimit të radhët dhe pritjet e pacientëve nuk kanë marrë fund. Kjo është situata në mesditë në poliklinikën numër 2 të specialiteteve në Tiranë. Pacientë që presin me orë për të kryer vizitën kanë përplasje oraresh me njëri tjetrin dhe më së shumti referimi mjekëve të lagjes nuk është bërë përmes sistemit elektronik. 4 orë jam smur. Për kë mjek ke ardhur? Çfarë specialiteti? Jam për koka. Për koka më vëm shumë. Çfarë ore e kishe? Për sot, ja. S'ka ralla. Ralla e madhe ka. Çfarë ore të ka lënë mjeku i familjes? 12 me 2. Urdhë. Po juve? 12 me 2. Orarin. Pse ka kaq shumë radhë? Të gjithë në të njëjtin orar? Ka se të gjithë smur janë. Dhe jeni pak a shumë në të njëjtin orar? Jo, simi me të njëjtin lagje. Ajo lagje sime s'ka ku të marri telefon lagjen tjetër për shkak të çka orarin. Nga mjeku i familjes kombinate kam. Po pse ke marrë kështu me letër dhe jo me kod? Nuk e di kështu më kanë dhënë. Kështu jepet rekomandimi, nuk. Sipas sistemit online, mjekët e familjes nuk mund të prenotojnë më shumë se 7 vizita brenda një fashe orari. Takimi me specialistin gjithmonë kryhet një apo disa ditë pas vizitës tek mjeku i lagjes. Në sistem dalin oraret dhe në rastet që unë kam parë që nuk më shfaqet 8:10 mendoj që specialisti në këto orare është i zënë dhe s'ka mundësi të bëj vizitën dhe i shfaqe në sistem orët e tjera. Ndërsa për mjekët specialist kaosi është shkaktuar për shkak të fluksit të madh nga virozat, por dhe se mjekët e familjes nuk po aplikojnë të gjithë sistemin elektronik. Kemi një mbingarkesë të rasteve akute për shkak të virozave që kanë rënë, të cilat bëjnë një ngarkesë është sezonale, e përballueshme, jo se është e papërballueshme, sepse dhe sistemi duke na lënë hapësirën e këtyre pacientëve që ne vizitojmë, gjejmë hapësira dhe ndërmjetme për të parë ta pacient jashtë të sistemit sa për të kaluar këtë situatë. Sistemi elektronik i referimit po zbatohet fillimisht në Tiranë. Ai synon shmangjen e sorollatjeve dhe radhëve të pacientëve, duke prenotuar online vizitën, mjekun dhe orën e saktë, por ende kjo nismë nuk e ka arritur qëllimin e saj. Paralajmërimi i fillimit të aksionit kundër abuzimeve me ujin duket se kanë ndërgjegjësuar qytetarët. Në sportelet e ujësjellësit thuajse në të gjithë vendin vjet re fluksi shtuar. Ujësjellësat në të gjithë vendin po përballen me një fluks qytetarësh që janë drejtuar sporteleve për të paguar faturat e prapambetura. Kjo lëvizje vjen menjëherë pas paralajmërimit të kryeministrit Rama për fillimin e aksionit. Në Durrës e Shijak është shtuar numri i atyre që kërkojnë kontratat e reja, vendosjen e matësave apo shlyerjen e detyrimeve. Ujësjellësi i Durrësit ka ngritur grupet e punës për aksionin, në përbërje të cilëve janë vendosur inspektor, hidraulik si dhe lexues të zonës së faturimit. Gjatë muajit nëntor të vitit 2017 kemi një rritje të ndjeshme të kontratave të reja të hapura, matësave të rinj të instaluar, lidhjeve të palishme të prerë. Krahasuar me muajin nëntor të vitit 2016, këto vlera janë goxha të rritura. Edhe në qytetin e Shkodrës, numri i personave që janë drejtuar zyrave të ujësjellësit për të shlyer detyrimet e prapambetura është i lartë. Ne kemi filluar aksionin paktën nga fillimi i gushtit. Ka shkuar rreth 150 kontrata të reja në muaj. Njëkohësisht dhe nëse flasim me një mesatare, edhe një mesatare për akmarrëveshje, që do të thotë ata që kanë pas debi, nënshkrujnë akmarrëveshje dhe paguhet një muaj i kaluar dhe muaj i korrent. Në dibër, ditët e para të janarit kanë sjellë rritjen e numrit të qytetarëve që paraqiten për të paguar faturat. Kemi kërkesa për vendosjen e matësave mbi 150 abonent, edhe kemi lidhur mbi 60 akmarrëveshje me abonentët që do t'i paguajnë me këste. Në Korçë, situata është më e qetë. Abonentët shprehen se shlyerja e faturave të ujit është gjë e parë që bëjnë. Në ta marrin pensionin dhe me njerë këtu. Që ato që duhen paguar, do paguar. Çdo muaj vim paguar. Pa diskutim fare. Çdo muaj. Do vjen data e marsillit biletën, vim paguar parat. Korça renditet ndërqarqet me nivelin më të lartë të arkëtimeve të detyrimeve të ujit të pishëm.
Kreu i Partisë Demokratike u bëri thirrje qytetarëve që në 27 janar t'i bashkohen aksionit opozitar. Lulzim Basha deklaroi nga Durrësi se Edi Rama e ka humbur tashmë të drejtën për të qeverisur. Lideri i opozitës nuk kurseu as akuzat në adresë të kryebashkiakut Vangjush Dako. 27 janari është vetëm fillimi i aksionit opozitar për rrëzimin e qeverisë Rama. Nga Durrësi, lideri i opozitës Lulzim Basha u bëri apel qytetarëve të bashkohen për t'i dhënë fund pengmarrjes së Shqipërisë nga aleanca e Edi Ramës me krimin. Bashkohemi në një aksion madh opozitar që nis me 27 janar, me protestën e 27 janarit, po që do të vazhdoj dinamik në çdo dimension. Për një arsye të thjeshtë, Edi Rama ka humbur të drejtën të qeverisë. Kush i shërben krimit nuk i shërben dot varfërve. Kush i shërben trafikantëve nuk i shërben dot fëmijëve të shqiptarëve. O njëra o tjetra. Nuk ka vend për qëndruar në mes. Basha lëshoi akuzat forta kundër kreut të bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, i cili sipas Bashës është kapur duke kërkuar kriminalëve blerjen e votave në këmbim të tenderave. E për t'i dhënë fund këtij realiteti, Basha thekson se është e domosdoshme një drejtësi e pavarur. Çfarë kërkojmë ne? Ne kërkojmë drejtësi. Ne kërkojmë drejtësi sepse duam zgjedhje me drejtësi. Jo blerje të pushtetit. Duam një drejtësi që ndëshkon krimin dhe korrupsionin, që ndëshkon Sajmir Tahirin dhe banditët e tij, që ndëshkon qeveritarët e korruptuar, që ka guximin të vendos para drejtësisë, para hekurave çdo qeveritar dhe pushtetar pavarësisht prej pushtetit. Lideri i opozitës Basha ka vënë theksin tek rëndësia që ka pjesëmarrja e madhe në protestën e 27 janarit për të treguar se qytetarët nuk e pranojnë qeverinë Rama. Aksidenti rënd pranë Milotit, makina del nga rruga dhe përfundon në ujërat e lumit të Matit, policia gjen trupin e pajet të shoferit, shkak humbja e kontrollit. Ekspertët gjeolog kërkojnë marrjen e masave për të parandaluar rrëshqitjen e pallatit në Gjirokastër. Bashkia të ndërtoi mure të mbjellë pemë në zonë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi deklaroi se do të firmos shfuqizimin e speciales nëse ky është vullneti i kuvendit. Kreu i shtetit tha se nuk i trembet drejtësisë, ndërsa kritikojnë ndërkombëtarët se përkëdhelin Beogradin e nëpërkëmbin Prishtinën. Në kulmin e debatit që ka shpërthyer në Kosovë për gjykatën speciale, presidenti Hashim Thaçi deklaron se do të firmos shfuqizimin nëse një gjë të tillë votojnë deputetët. Unë do të bëja shkelje kushtetuese nëse nuk do të nënshkruaja, kështu që kam obligim kushtetues të ligjor. Dhe nuk e mohoj dhe nuk e thej vullnetin e deputetëve. Kreu i shtetit të Kosovës në një intervistë për Zërin e Amerikës u shpreh se nuk është kundër drejtësisë, pasi një gjykatë e posaçme është një çështje ku vendimin e ka marrë Parlamenti i Kosovës. Gjykata speciale çështje që vendimin e ka marrë Kuvendi i Republikës së Kosovës, dhe tani takon partive politike të përfaqësuara në Kuvendin e Republikës së Kosovës që të shprehin vullnetin e tyre me vendimet e tyre, po shtetet janë të ndara dhe nuk dalin mbi Parlamentin, as nuk i përzihen Parlamentit, por respektoj vendimet e Parlamentit, e them botërisht dhe 100%. Presidenti Thaçi u pyet nëse i trembet hetimi të gjykatës speciale dhe deklaroi se lufta e ushtrisë çlirëmtare të Kosovës është e pastër. Nga drejtësia s'kam pasur kurrë, s'kam as nuk do të kem kurrë, dhe është mirë që Kosova ka qenë shembulli më i mirë në rajon për bashkëpunim me drejtësinë. Kosova nuk ka asgjë për të fshehur, ushtria çlirëmtare e Kosovës ka zhvilluar luftë të pastër si loti, është lëvizja guerile më e suksesshme që ka ndodhur ndonjëherë në botë. Ne nuk i kemi sulmuar askënd, kemi zhvilluar luftën për të larguar nga Serbi nga Kosova, dhe kjo është fitoria më e madhe e kombit. Lidhur me demarkacionin, Thaçi kërkoi votimin sa më shpejt pasi sipas tij Kosova po penalizohet. Ai kritikoi edhe ndërkombëtarët se po përkëdhelin Serbin dhe Kosova po nëpërkëmbet dhe ndëshkohet duke u izoluar. Numri 2 i qeverisë së Maqedonisë, Bujar Osmani, mbylli vizitën e tij në Athinë me bindjen se dy shtetet do ta zgjidhin përfundimisht çështjen e emrit. Ai foli për mediat greke për lëshimet të pritshme që do të bëhen nga palo, duke i hapur rrugë Maqedonisë drejt antarësimit në NATO. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë Bujar Osmani ka përfunduar takimet e tij me ministrin grek për çështjet e Europës, Yorgos Katrougalos, si dhe drekën e punës me ministrin e jashtëm Koxias. Gjatë një interviste për televizionin grek Antena, Bujar Osmani u shpreh se çështja e emrit është bllokuar për 25 vjet dhe po pengon edhe tani perspektivën e integrimit në NATO dhe Bashkimin Evropian të Maqedonisë.
Zëvendës kryeministri mohoi të ketë patur propozime konkrete. Nuk kemi arritur në këtë nivel. Në këtë moment flasim për metodën, për qasjen, për ndjeshmërinë e çështjes dhe për të krijuar një klim pozitive. Më pas do të arrim në momentin e maturimit të zgjidhjes së emrit. I pyetur nëse rrothiqet ose jo emri Aleksandri Tomat nga aeroporti dhe monumentet e tij në Maqedoni, Osmani u përgjigj se të dyja vendet duhet të ndërmarrin disa hapa të ndërmjetëm për të arritur zgjidhjen përfundimtare. Numri 2 i qeverisë së Maqedonisë nënvizoi në fund se vendi është vonuar për 25 vjet për të pasur bashkëpunim dhe zhvillim, por sipas tij duhen patur parasysh ndjeshmëritë e të dyja palëve për këtë çështje, pasi ekziston zgjidhje e pranueshme për të dyja palët pa sulmuar vlerat sensitive të vendeve. Pallati që rrezikon shëmbje në Gjirokastër mund të shpëtojë vetëm nëse merren masa mbrojtëse. Ekspertët nga Tirana propozojnë ndërtimin e një muri mbajtës, mbjedhjen e pembe dhe sistemimin e ujrave sipërfaqësor. Shërbimi gjeologjik përfundoi raportin për pallatin që rrezikon shëmbje në Gjirokastër. Ekspertët vërejnë se banorët nuk mund të rikthehen në shtëpi derisa rreth pallatit dhe banesës private pranë tij të bëhen ndërhyrje përforcuese. Raporti kërkon marrjen e masave inxhinierike stabilizuese si dhe monitorim të vazhdueshëm të rrëshqitjes për t'i paraprirë situatave të rrezikshme. Bashkia, sipas ekspertëve, duhet punojë për konturimin dhe saktësimin e kufive të fenomenit të rrëshqitjes, për ndërtimin e mureve mbrojtëse, eliminimin e ujrave sipërfaqësor dhe pyllëzimin e zonës. Por drejtuesit vendor nuk do të lejojnë nga ana tjetër ndërtimet apo ndërhyrjet artificiale në shpatin e Kodrës ku ka patur rrëshqitje. Megjithatë, dëmtimet banesave si pasojë e rrëshqitjeve ka patur edhe në zonat muzeale. Ndërkohë, banorët e larguar nga pallati janë strehuar tek të afërmit dhe tek konvikti i një shkolle. Një aksident i rëndë që ndodhi në aksin rrugor Plan Rubik pranë Milotit. Si pasojë një person humbi jetën. Automjeti tipit Mercedes-Benz doli nga rruga dhe përfundoi në ujrat e lumit madh. Policia mbërriti në vend ngjarje duke gjetur trupin e pajet të personit që dyshohet se është i shoferit të makinës. Identiteti i tij ende nuk dihet. Policia nxori nga lumi makinën në të cilën nuk ka pasur persona të tjerë përveç drejtuesit. Dyshohet se shkak për aksidentin tragjik është bërë humbja e kontrollit. Një shpërthim eksploziv ndodhi rreth orës 7 të mëngjesit të kësaj të mërkure në qytetin e Pogradecit. Sipas policisë, tritoli ishte vendosur një varkë e cila ndodhej në anë të rrugës në Volorek. Barka është në pronësi të Renato Kadillit, biznesmen që merret me rritjen e peshkut në Vaska. Policia sqaroi se si pasojë e shpërthimit ka patur vetëm dëme materiale. Dyshohet se shkaki i kësaj ngjarje mund të jetë konkurrenca ose ndonjë konflikt me banorët e zonës. Bashkia e Tiranës i bën thirrje çdo qytetarit të udhërojë një pemë për t'i dhënë një pamje krejtëre kryeqytetit. Velia i tha se nëse njerëzit reagojnë pozitivisht, atëherë në fund të vitit Tirana do të ketë gjysmë milion pemë më shumë. Një qytetar një pemë është nisma e re e Bashkisë së Tiranës që synon mbjedhjen e 100.000 pemëve në Tiranë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ftoi të gjithë qytetarët që t'i dhurojnë qytetit një pemë, pasi në këtë mënyrë ata i lënë një trashëgimi me vlerë fëmijëve të tyre. 200 pemë sot, ndoshta nuk janë 100.000 që ne kemi për ambicje, ama janë 200.000 më shumë se dje. Edhe nesër 200 pemë më shumë se dje. Edhe nesër do jenë 200 pemë më shumë se sot. Doja të ftoja gjithë qytetarët e Tiranës, nëse mund merrni një zotim. Kush është adult në Tiranë, sikur të mbjelli një pemë gjatë vitit 2018, automatikisht i ka dhënë Tiranës gjysmë milion pemë. Kryebashkiaku theksoi gjithashtu se bashkia do të vazhdojë të mbjellë pemë, si përpjekje për të sensibilizuar qytetarët dhe çdo biznes që të kontribuojë për një qytet më të gjelbër dhe më të pastër. Në një vend i shëmtuar me hedhurina, me smogun që vjen nga makinat, me zhurmën që krijojë, sot paktën për syrin ka një hieshit jashtëzakonshme fakti që që ndiset Tirana edhe për gjatë autostradave me pemë dhe me bimësi. Velia është shprehur i kënaqur me ecurinë e deri tanishme të projektit, ndërsa shprehur mirënjohje për të gjithë sipërmarrësit që janë bashkuar nismës. Hojt Brajani ka lënë detyrën e zëvendës ndihmës sekretarit. Lajmi i konfirmohet zyrtarisht nga Departamenti i Shtetit, i cili lë të kuptohet se ai do të marrë një tjetër detyrë. I njohur ndryshe me Novkon Bultozeri, Ji përflitet si ambasador në një nga vendet e Ballkanit. Një zëdhënës i Departamentit të Shtetit ka konfirmuar largimin e Hojt Brajani nga detyra si zëvendës ndihmës sekretar për çështjet e Europës Qendrore dhe Jugore. Ji e ka mbajtur këtë post që prej vitit 2013.
Siç e dini, diplomatët amerikanë lëvizin nga postet çdo 2 vjet në kuadrin e një procesi normal të emërimit në poste të reja. Në këtë moment nuk kemi ndonjë njoftim për detyrën e ardhshme të zotit Yi, ka sqaruar kështu zëdhënësi i Departamentit të Shtetit. Si zëvendësues i tij përmendja e tij shefi i OSBE-s në Bosnjë dhe Hercegovinë, Jonathan Moore, ndërkaq përflitet se Hojti mund ta marrë detyrën e ambasadorit të SBA-ve në njërin nga shtetet e Ballkanit Perëndimor, ku më e përmendura është Maqedonia. Yi, i njohur ndryshe si buldozeri, është një njohës shumë i mirë të çështjeve të Ballkanit, pasi ka ndërmjetësuar në këto vende për zgjidhjen e krizës politike. Ai ishte i dërguar i Washingtonit edhe në Tiranë, në kulmin e përplasjes mes mazhorancës dhe opozitës, por kjo e fundit ishte ngujuar në çadër. Në Maqedoni, Hojti pati një rol të rëndësishëm në zgjidhjen e krizës politike. Ismail Kadare merr një tjetër vlerësim për kontributin e tij të madh në letërsi. Ai është përzgjedhur si fitues i çmimit Nonino që jepet në Udine. Ceremonia e dorëzimit të çmimit do të mbahet në 27 janar. Shkrimtari shqiptar Ismail Kadare është nderuar me çmimin Nonino 2018 me motivacionin Rapsod në dashuri dhe kritik ndaj popullit të tij, midis realiteteve historike dhe legjendave, të cilat ngjallin madhështinë dhe tragjedinë së kaluarës ballkanike dhe osmane. Ky çmim ndërkombëtar që jepet për të 43-in vit me radhë në qytetin Udine në Itali, vlerëson figura të mëdha të kulturës botërore, ndërsa një tjetër çmim i rëndësishëm shkon edhe për filozofin Giorgio Agamben, i cili merr titullin prestigjioz Mjeshtri i kohës son, krijuesi i konceptit të Homo Sacer, një qenie njerëzore jeta e së cilës është e shenjtë. Ceremonia e dorëzimit të çmimeve do të zhvillohet në Udine më 27 janar. Kadare është vlerësuar për kontributin dhe ndikimin e tij në letërsi me disa çmime të rëndësishme ndërkombëtare, ndërsa ka qenë vitet e fundit në listën e të përfolurve për të fituar edhe çmimin Nobel. Artistët e rrugës zgjedhin shpesh të përcjellin mesazhet e tyre në mure. Piktori Franco Dine rrëfen pasionin për të ngjyrosur qytetin. Tashmia ai e bën këtë jo fshehtas, por si pjesë e stafit të Bashkisë së Tiranës. Grafiti apo imazhet e para të pikturuara në muret e vjetra lindën së pari si revolt ndaj shoqërisë dhe politikave. Fillimisht artistët e rrugës përcjellnin mesazhe përmes tyre, por sa më shumë i pëlqenin njerëzit, aq më shumë përpjekje për të shprehur diçka i shtoheshin qytetit. 2 vjet më parë në muret e vjetra të Tiranës gjendeshin pafund deklarata dashurie apo emra partish. Sot djem të rinj dhe me pasion rrëfin edhe më shumë për te imazheve. Franco Dine është një prej atyre që pa pasur një mesazh për të përcjell nuk nis të ngjyros. Punimi që mua më ka pëlqyer shumë është punimi që unë kam bërë me vajzën, me maskën edhe me një zog përsëri me maskë. E them këtë sepse kjo është shumë aktuale. Ndotja që po i shkaktojmë ne natyrës, ambientit tonë. Dhe aq më tepër tani Shqipërisë si po e shkatrojmë në të katërta cepat e saj. Ai ka mbaruar Akademinë e Arteve për pikturë, vite më parë pikturën të fshehurazi, ndërsa tani është pjesë e dekorit të Tiranës. Madje është edhe i vetmi përfaqësues që kemi në festivalet dhe konkurset e huaja. Kur unë kaloj dhe eci nëpër Tiranë, ul syt shikoj trotuarin, po sikur tjetë edhe kjo kështu. Ngre syt shikoj rrugën, them po këtu tjetë një 3D. E shikoj komplet ndryshe nga që njerëzit e shikojnë. Dua të lë një gjurëm të fortë të këtij lloji artit në Shqipëri dhe të njihet në gjithë botë. Ai e ka një mision, t'i jap një tjetër fytyrë qytetit, e këtë thotë se do ta bëj sa kohë të ketë mundësi. Drita Angina kallëzon penalisht kryeprokurore Narta Marku e akuzon për shpërdorim detyre për interesat të grupeve kriminale, kërkon t'i bëhet ekspertim psiqik. Ambasadori Avlauti në zyrën e prokurores, në fokus dosjet e mëdha dhe lëvizjet në organin e hetimit, Narta Marku takohet edhe me ministrin e brendshëm Xhafaj. Prezantohet projekti për të ulur ndjeshëm kërkesën mësimore, nisma synon heqjen e orëve nga 45 minuta dhe zëvendësimin e tyre në shkollë me 3 lëndë të vetme. Problemet në sistemin e referimit në qendrat shëndetësore krijojnë kaos tek qytetarët, përplasje orareve si errate dhe surrollatje të pacientëve. Hashim Thaçi deklaron se do të firmosh fuqizimin e speciales nëse ky është vullneti i kuvendit. Kritikon ndërkombëtarët për këdhelin serbin izolojnë Kosovën.
Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.